po një shumicë akoma më e madhe nuk e pranojnë Zotin Berisha. Dhe këtu është problemi që thanë kolegët me të drejtë i alternativës. Alternativa nuk në kupton premtime, si që bënte Zoti Basha, kaq pensioni, kaq. Alternativa në kupton spari të bësh një kritik themelore të qeverisjes aktual, të modelit qeverisjes. Dhe kritika nuk është denoncim, si që bënë ta. Kriminel, hajdut, mafioz, idiot me gjithë këto degeneruar, si që bënë. Kjo është tash gjithë teorike. Nuk është denoncim. Hadi është praktike. Ajo pozicioni jemi ne sot. Se këtë e dimë, jam plotësisht dakord me ty me gjithë ato që thua. Jam plotësisht dakord me gjithë ato që thua. Problemi që ku jemi ne sot. Ti bëj çfarë duash, premton çfarë duash, nuk do të dëgjojnë. E kuptoni që opozita thot tre të dyja krahat opozitës. Çfarë kërkojnë këtu të ndjejnë mediat? Tu ti nuk del dot, tu as vërtetën. Si thua, bëni këtë, propozoni atë. Propozo çfarë duash. Rama sot nuk ka çdo gjë e ka në kontroll. Më vjen keq që të pëlqen teoria, po pa teori nuk kuptohet praktika. Jo, jo, e kam qartë se është bëhalli që teoria është në vende caktuar. Është e pamundur ta aplikosh këtë teorinë këtu sot. Të teorinë e bëhalli është si do aplikosh në Shqipëri. Fala, nuk është tash se po diskutojmë për gjëra që nuk ekzistojnë, por ish vërtetës. Ti thua Rama që keq, do të thonë keq, nuk ekzistojnë. Dakor, po nuk kemi thënë se si është rrit çmimi i sportës në Shqipëri me rritjen e çmimit naftës zotëri, sepse ke bërë. Nuk bëhet vetëm me denoncime thotë zoti Kajsiu, po edhe me një alternativë. Denoncim, jo, s'është denoncim. Do gjë praktike. Praktike është kjo, zotri. Ke sot një bord të ngritur i cili cakton çmimin e naftës sipas shefit vet që ka sjellë rritjen e çmimit të sportës në Shqipëri. Ne kemi 6 muaj që a themi për ditë këtë punë dhe prandaj sot bujësia po falimenton për shkak të rritjes së çmimit të naftës dhe mungesës subvencionimit. Zoti Kaqiu, do të them një fakt, do të them një fakt. Të lutem, kërkoj ndje se je nga do të them vetëm një fakt. Në zgjedhjet 2021-shit, propozimet që ka pasur opozita dhe programet e qarta që kishte, nuk ka eksperiment politik që thot, nuk ka eksperiment politik që thot që ne ishim gabim. Ali që ndroi që ne dolëm që na votën në zgjedhjet na u bën gjitha. Kështu që po të them që kjo situatë që thua ti është shumë e mirë, është shumë e saktë, por nuk është për një vend ku media është e kontrolluar. Oligarkët janë njerëz që punojnë për kryeministin dhe këta oligarkë sot që flasim ne, ora ti do përballesh në Tiranë. Do përballesh në zgjedhje. E diti që shumica oligarkëve kanë sot që flasim ne kanë 15.000 veta në punë. Po me kë kanë interes ata? Që po bëjmë shumë praktik tani, që ti bëjmë njerëz që kuptojnë. Tani e di çfarë flasim ne apo jo? Ktu kemi media që ti do dalësh do të thuash çfarë do duash, ai do t'japi ty gjysmën e kohës atë tjetër që ke përballë. Si do ta transmetosh ti njerëzve mesazhin tonë politik. Alternativën. Pra, jam shumë dakord me gjithë ato që thua ti. Jam shumë dakord me jam shumë dakord me ato që thua ti. Hallë që ndroi që opozita do të thotë e para opozita e bin debatit. Jo, do merrem pak. Do shkojmë në reklama, jo ta përfundoj Kajsiu se do shkojmë me protestën, atje do shkojmë te protesta. Ja ta përfundoj zoti Kajsiu. Ja ta them unë, shikoj, ja se ju sloni ta mbarosh argumentin, po nuk është teorikë, kjo është praktikë. Pyetja që kanë njerëzit nuk janë budallënj. Po ta thash unë praktik. Ja dhe ta përfundoj, ja ta përfundoj së ndryshe. Po ma leni pra ta përfundoj. Ja ta përfundoj zoti Kajsiu. Po. Se më zhurmë po bën ti tash se edhe kjo bën zhurmën, zhurmë po bën ti. Unë ta jap përgjigje në praktik dhe ti s'tua asnjë fjalë për atë që thash. Për çmimin e sportës. Bën analiza, të lutem shumë, ma kthe përgjigjen. Ashtu praktik kjo. Ja ta dëgjojmë zoti Kajsiu. Ja ta them shembullin. Po. Njerëzit kanë këto pyetje. Shumë të thjeshtë. Pse ti nuk do vazhdosh qeverisës me oligarkët që ishin dje? Ti dje ishe me këto oligarkë, Zamiri, Qimi, Gimi. Pse nuk do vazhdoj Meta dhe Berisha nesër kur vinë pushtet me po këto oligarkë? Përgjigja që ka opozita është, po ta jap fjalën unë, se unë jam burr. Jo, përgjigja që ka opozita është, këta njerëz nuk lindën 2013-ën, këtu ka qenë dhe ti fjalën oligark dhe asnjë tjetër në Shqipëri nuk e përmendte, sepse s'kishte oligark. Oligarkët u krijuan pas 2013-s. Po i njëjti Zamir, s'është e vërtetë, i njëjti Zamir që ishte dje është sot tani. Po te fjala oligark s'ka dalë, ka dalë 2014-s, 15-s. Se prita përfundoi, ta mbaroj argumentin. Investitorët më të mëdhenj, projekteve më të mëdha ishin gjithë tuaj, Devolli, Shelli, ç'a doni ju? Nuk kishte asnjëri këtu. Mi pa përmendur emra. Po tani ta mbaroj. Ja ta përfundoi zoti Kesi. Argumentin. Atëre, si mund t'i bindësh ti njerëzit, përveç ndryshimit fytyrës, ose njëjta fytyrë nuk i bind njerëzit, si mund t'i bindësh ti njerëzit që ti nuk do të jesh prapë me oligarkët? Do i bindësh me një model tjetër zhvillimor që do thotë, unë naftën nuk do ta bazoj te importi,
që kanë oligarkët, se kush e ka importin e naftës, janë këto oligarkët. Unë do të rtoj një industri naftë të përpunimit. Po, jemi në gjithë zgjedhje lokale, më nuk jemi të zgjedhje parlamentare. Unë kam një model tjetër zhvillimor. Nuk e kuptoj. Që është armë. Po këtyre armëve duhet më pak kopse, se këta i privatizuan. Pikrisht oligarkët që shkatruan. Ozoti ka kaluar 30 para, kemi 8 vjet ne që i themi këto tash. Ju po na i thoni ne, pasi ju kemi thënë ne juve. Me gjithë respektin për ju, kam shumë respekt për ju, po këto kemi 10 vjet që i themi ne për ditë. Kjo që thoni ju. Pra, kush është modeli është që ne këtu kemi qeverisur, Shqipëria ka qenë me taksat më të ulta në rajon dhe me rrogat më të larta në rajon ku kemi qeverisur ne. Dhe nuk ishe kriminel në parlamenti, se ne nuk kemi lindë dje si parti, o zotri, kemi qeverisur ne. Dhe kur qeverisim ne, kishim taksat më të ulta të rajonit me rrogat më të larta. Sot i ke taksat më të larta të rajonit me rrogat më të ulta, me që do praktik dhe teori. Kjo është sepse taksa progresive që e doni ju në teori, se do ja merrni të pasurit dhe të varfrit është një legjendë urbane, nuk ekziston. Sepse taksa që ky vë atje, i vë taksat vetëm për të shkatru njerëzit, që keti sot çmimin më e ujtë, ti mbushur me ujë, ti ke çmimin e ujë më të shtrendit në rajon, në çdo bashki të Shqipërisë, që është një katastrofë. Do kemi 10 vjet që i themi ne. Tani po flasim për protestën. Po flasim ja, për të që kanë nusur. Pas dhe i bindur të jeshtë ndryshimi i kësaj proteste është një dhe i vetëm, që kjo protestë nuk ndalet. Aty do të qëndrojmë. Mirë, pra, aty do kalojmë. Për ditë aty do jemi. Protesta që nuk ndalet. Edhe brenda parlamentit, mos keni merak, se s'dalim nga parlamenti. Kurrë s'kemi për dalë.